Jo, po që të shqipe dhe mirë se të kjo video e së shqipe kena me lujt lojën që quhet Climb and Jump Tower. Besoj se e dini gjithë këtë lojë, shqipe. Edhe e kam lujtu në shqipe. Po më falni se s'kam mujt me bo atër video, që që ma duk i shkon një lojë famshme dhe e kam provu, jam tek te World i dytë, më duket që po i treti, nuk e di, shqipe. Se kam lujt që nuk e di që 2-3 javë edhe kam harru, shqipe. Jam tek duhet shkoj tek bota e dytë. Ja. Shqipe, jam tek bota e dytë se botën e parë kam kryer. Edhe i kam 2.7 bilion. Kështu, shqipe, më falni nëse kam gabu diçka se kam ba video. Kështu që penisim prej këtu ku jemi, prej te bota e dytë, me shku me bo më shumë pjesë, nëse e pëlqeni. Para se me nis lojën, do me thënë mos harroni me bo like, subscribe, comment, share, më shumë veta me shiku videot e mia, kështu që vazhdoj me lojën para se me mos me humb shumë kohë, kështu që vazhdoj. Këtu e kemi një dhuratë, ok, 94.7 milion. Ok, shqipe, këtu jemi nga dalë, se se kam lujtë tek bota e dytë shumë pak. E kam këtë kafshën Insect Monster, ama të kjo bota. Është shumë i mirë, shqipe, i marrim miliona tash. Se me shku, shqipe, hajde do të tregoj tek bota e parë. Hajde po shqip tek grup tek bota e parë, shqipe. Aty e disa shpejt shkoj. Ama po duhet me mundu edhe te kjo bota, shqipe, me e bo me arrit më shumë te kjo bota, edhe te bota tjera me radhë që vi. Okej, shqipe. Te kjo bota, shqipe, e disa shpejt shkon. Edhe shumë playera e luajnë këtë lojë, shqipe, është një lojë e mirë. Shiko sa shpejt. Gati mrita. Po s'po du me shku deri në fund se nerva, shqipe. Po duhet me shku tek bota e dytë tash. Këtu jemi në Paris, atje shkojmë të shohim tash. Veç pak, shqipe. Ah, në Amerikë. Okej, okay, GG's. Shkojmë tek bota tjetër. Tash i kena ardhë edhe një dhuratë. Okej. Tash krahët e risa janë, shqipe. 3.1 bilion e bërëm. Ah, shumë shtrenjtë që janë këta. Edhe plot krah ka për me kryse. Po kemi edhe shumë bota tjera. Kështu që, shqipe, si fillim po du me shku me hap. Me na dal kjo, shqipe. Okej. Inshallah na bjer immortali, ama besoj se. Po hajtë të provoj. Ja, më po. Se disa kafshë kanë tortoise. Tortoise, si i bje. Okej, shqipe. Këto e kam marrë tek immortal. Tek bota e parë. Okej, shqipe, po shkoj të ngjitëm të lartë. Kështu që a do mbrëm deri diku, shqipe, se nuk muj me shku deri në fund që tash. Me marrë më shumë krah dhe më shumë me bo progres në lojë, po me arrit deri në lartë. Kështu që pastaj me i marrë trofeja, shqipe, 100 trofeja ishte tjetra besoj. Ja, gati i bëjmë 1 bilion, 1 bilion i bëjmë shpejt këtu, se është bojë tjetër, ta e tjetra 40 bilion. E krysh lojën. Ja, 1.7 bilion, por te bilioni, shqipe, shiko sa nga dalë. Kështu që ne po duhet me lujt sa më shumë për me vazhdu tek bilion. Po duhet me bo më shumë lek. Ok, shqipe, shumë veta më bëshin tek lojet tjera që e ka bë video, vazhdoje, vazhdoje. Gjitha lojet kam i vazhdu, njëherë bëni 10 like-a edhe komentoni si këta herët. Suportoni dhe thoni vazhdoje si kështu. Nëse doni i vazhdoj edhe këtë lojë, bëni hajde 8 like ose 9 ose 10. 10 e bëj për në sekundë, shqipe, edhe me e bo tash video, bë 10 drejt e bëj. Se sot i kam bo di video, shqipe, i shkam shtyt me një community post, që që thash, dhe një ditë do keni ka një video çdo ditë, por rrallë do keni ka dy, po nëse bëni më shumë like-a, më shumë support, unë kam e bo 2, 3. Me shiku më shumë video të klojej. Që janë këta? Jo, s'po du një herë. Okej, i bëjmë shpejt, shqipe, ta bëj auto climb se s'po kam nerva me shku, shqipe, kështu që me bo pak me fol me ju. Okej. Qa, ja, këta nuk e di, shqipe. Po, këtu e kemi dance. Qa është kjo? Mirë. Teq, te, zero, edhe. Leke, shqipe. I bojmë një që to... U, ma dha njani diçka, okej. A një që e kafshë që më? Oh my God! Kush ma dha, more? Prit i shuj këty që jam në video. Më fans besoj që është. Jam në video. Edhe DJ Shqipe që ka fans besoj. Po më ka pritë e fans të tavlatë, normal që jam Shqipe. Po nuk po du me marrë famën të aj tash. Oh. Sa shpejt. Të suja, ta Shqipe, oh my God. Veç jam të ecë nga dalë se. Lekët paret janë të shku. Shpejt e shpejt. Jam tu incizu. Se s'po kupton shqipe, nuk e di kush është. Më është në fans apo s'e di. Edhe thash, si mundet me ma qu shqipe. Po ishte i kafshë mirë se t'jep 340 BB-ja. Kështu që me i bo një, nuk e di sa është. Okej, prit të shu që ka shkruajt. Ti s'kam përshëndeti shqipet. Okej, shqipe. Të shohim adio përshëndet, kështu që shqipe, të shohim tash çka do bëhet edhe GG. Përshëndeti shqipet. Për ta pys, a je fans? Nëse s'është, lere. Berat. Berat e kam. Dhe do të del në YouTube. Ah, shqipe. Oh. Gjigji, qenë ka fan, shqipe. U për qa bona, shqipe. Se ngela me këto, shqipe, po kam marru me bo autoclip. Gjigji, shqipe, qenë ka fans, okej. Na doli një fans në video. U, më jep. Ja, shiko, shqipe, sa sende më jep. Tash edhe më shtrenjt. Oh my God. Te cila bot je? Te cila bot je? Edhe një fans tjetër, besoj, edhe ky, besoj, ja. Gjigji, shqipe. 4.40 e, u, sa mirë, shqipe. Më me hap shumë sende këtu. Këtu me hap, shqipe, besoj gati. Këtu e hapi pa problem. Të shkoj tek aty ku i kam. E hapi, e hapi, e hapi. Edhe trilionishin e kemi kalush. Gjigjis shu. Edhe që, oh my God. Oh my God, ti s'po ecën. Gjigjis. Sa shumë kemi ecë, sa kemi përparu, shqipe. Okej, bro. Edhe këta pi marrë edhe për pres. Shkuj të shoh sa ka me bo. Më fali për lagun, shqipe. U, që po ban ki këtu? Kush o ki? Nuk qenë këtu. Okej. Oh! My goodness! What the flip? What? E mbrita mërë bol botën. Qa pa i shkrujt e këta? Please, please, më se ne hajde alën. Okej, le. Mbrita shqipe. Jam në video, okej. I shkruj shqipe dhe çka do në thojnë tash. Na jep 5 misa shqipe. GG shqipe. E falenderojmë shumë atë fansin shqipe që na dha. Kështu që të jemi falenderues, kështu që na dhe se kam besuar që ma jep në kush kështu. Po shkoj me jap të tjera tash. Okej, shqipe. Derisa muj me hap shqipe. Plot gati. Ama deri në fund s'besoj. Të së e nisëm tash. O tash, pastaj D D. Tash 4 E E, 17 E E, 7, oh, tash s'kam lek. Okej, shqipe kemi mbërrit deri këtu dhe jemi shumë faleminderit që ati fansit, kështu që. Okej, më falni shqipe. O, më falni shqipe. Okej, shqipe, po shkojmë të shohim sa kemi me mbrit. Se di se shpejt kemi me mbrit, oh my god, oh my god. Shiko ta, shqipe. Oh, që i kjenë ka djali mirë, shqipe. Shiko tash, oh my god, oh my god, oh my god, shqipe. Erion, se di që është, e kam friends, për bro. Se di e kam friends. Këtë e kam. Këtë se kam. E, friends e pas, po normal se fans. Okej, normal që e pranojnë fans. Okej. Okej, shqipe kemi mbërrit gati në fund. E sa shpejt shqipe mbërrim, se i kemi krahat më të forta shqipe, se nuk e di shqipe, kështu më mirë kur ke fansa shqipe. Se, o, te ky s'kam shku, po, kam harru. Continue. Cowboy hat. Ah, këto shqipe, po të souvenir. Ah, di çka është kjo. Po. Shqipe, më mirë është nga këta këto. Ky, top. Topi, ajtë vetja shqipe. Okej, tash, tjetra po vi cowboy hat. Cowboy. Okej, herët, s'ka lidhje shqipe. Po kthejmë që lart. Kjo loja është Climb and Jump Tower shqipe. Ju që se dini, si doni shkoni e luni, luni janë, luaj. Si doni thoni, okej, se shqipe se di tash. Okej, tash po marrim krahat e ri. Për kështu nëse në fansit. Këtë rëmë vetë kështu. U, për pak se një marrë të atje, shqipe. Ta si Spiderman, he. U, edhe pak më brim në fund, shqipe. U. Okej. Të kjo dhurata që na jep, shqipe. Ja, shqipe, se në mirë, s'na jep. Tash besoj t'i bëjmë shqipe 100 kupa ose kurora dhe shkojmë tek bota e re. Veç pak, shihemi pas pak, shqipe derisa ndri atje lart. Ti bëj një 30 kupa dhe vi pas pak, okej? Shihemi pas pak. Ja shqipe, si e shikoni kam bo 43 kuror apo kupa shqipe se s'di si me i thonë, dhe i kemi bë 1.9 FF-ja shqipe. Kështu që besoj se tek bota tjera e kemi më lehtë shqipe. Kështu që i kam bë disa prej këtyre, kështu që po bëj edhe pak pare, kështu që me shku tek bota e re shqipe. Pi marr ta krat, kjo tjetra se është. No bro. A muj me marr? Po kjo tjetra, oh my god, oh my god, bro. Kjo disa shpejt shkon shqipe. Shiko far krah shqipe. Oh my god. Oh, shqipe. Gati mritë. Okej, shqipe, po mbrim pak më lehtë, kështu që peshti dhe pak videon për me pa ju më të lehtë videon, se unë pres këtu, ju për një sekundë shqipe e shikoni se i kam bë, kështu që për ju shqipe peshty dhe shihemi derisa t'i bëj 100 ose 95 ose më shumë. Shihemi pas pak. Okej, shqipe, i kemi bërë 98 trofea, dhe ka qenë një punë e gjatë për mua, kështu që ju e keni për një sekondë shqipe. Kështu që shqipe, besoj që ju pëlqeu kjo video, duhet me marrë më shumë like-a dhe suba, dhe më shumë e shpërndarje videosh. Që ju më në fund shqipe i bëm 100 trofea. GG's bro. Ditë se ky Mas. Besoj edhe kjo. Okej. Okej, GG, shqipe. Tash në video po dalim tek boostat, t'i marrim këta. Qa janë, shqipe, t'i marrim. Edhe pse e di që ka me nara kjo cowboy hat, po e dia. Mos kam shiqir të suvenirat, s'po më vynë ma. Edhe një kështu të Kinës. Okej, këtu çadrën kam me nara. E dia. Pak më e mirë çadra, po. Pe ndroj këta me këtë. Okej. Okej, GG. Po, pe boj një fuse, qipe. Prit. Fuse. Kon me bo fuse. Fuse fail. Fuse fail. Edhe pse ka bageta nuk po atë, po. Okej, shqipe, s'po na dufshin që ata, po hajtë barja. Okej, shqipe, i kemi bo 100 trofeja. GG, tash po shkojmë në Kinë, shqipe. Okej, GG, shkuam në Kinë. Të shkojmë këtu sa pare i marrim. Këtu cilët janë? Ah, këta janë, e kam kalu mërë bro këtë. S'po më duan më vesun këtu, deri tek në i bot. Oh, sa shpejt, oh, bro, no. No, bro. Mrita. Shumë e thjesht. Broke. Wow. Sa shpejt, bro. Oh my God. Këtu ka 20 winsa. Oh, GG's. Të foli me këta edhe që e di që ka me në dhanë, po. Oh my God. Tash pe hapim të krahët e ri. Shqipe. Pe just stop pe vë këta. Okej, bro. Wing. Ja, këta si janë, shqipe. Tu 26. Kam i po shpejt. Pa problem. Shiko sa bukur duka me këto. Oh my God. Sa shpejt e kalon një FF. Te FF e pak rënd, i shkon po. Kaloj botën, shqipe. Nice, brut. Që që me i tha këta fazë. GG. Pëti t'ja kthej përgjigjen këti prej kur e lunë këtë lojë që 2 javë. Edhe një fans tash në video ma dha një kafsh me e. Dhe dola te FF. Pita bëj mirë, shqipe, se ngatrova këto. Na falni, shqipe, po ka i herë ngatroj, po s'ka lidhje. Tu i kemi marrë që janë këto. 20 winsa, GG. A na ka këtë përgjigjen e fansi. Wow. GG, shqipe. Okej, bro. Okej, pra tash i bon sa u deshin, shqipe. Nuk e pash mirë. Për një, shqipe, se ne kam bo. Okej, shqipe. Hajde pe bojmë një. Shiko, e, sa shpejt krye, shqipe. I bom dy, hajde, s'ka lidhje. Shkojnë që na ka thënë. Edhe emrin e Robloxit e kam Berat Trading e këne kështë. Prit t'ja qoj edhe këti fansit, por ai kishte, ai tjetri, shqipe, kishte shumë edhe s'ka që i du. O, pas ka dal nga loja. T'ja qoj këtë. Këtë. Okej, shqipe. Ja qovëm, GG. Një FF e kam të. Okej, shqipe, pa problem. Me i kam që ne kafshë nga këtu. Jo. 110 FF. Mos tani. Okej, shqipe, edhe pak edhe unë e kry videon për sot. Ta boj edhe këtë herë, se videon e radhës besoj se do keni më shumë. Me shku, shqipe, tek bota e parë, shqipe, e disa shpejt me këtë e kry. Hajt po e provoj tash, veç pak, shqipe. Ti marrim këta trofejat këtu që janë. Edhe botën tjetër, shqipe, ka me kalu shumë shpejt. Pas dy botave tjera ka me ngec aty. Të gjithë. Një dhe të fëfëje tash ku e pata këtu me shku tek bota e parë, shqipe. Oh my God. Këtu si e kaloj e ku mo tek bota e parë. Ja. Jo, kjo nuk qenë ka e fasi. Ka të thonë tash. Okej. Ky, nuk e di kush është. Shqipe se, shqipe se shpejt, shqipe. Po s'bon këtu. Shiko e e-at, dy e e-a. Okej, shqipe, unë po përfundoj tek bota tjetër. Po shkoj tek bota tjetër edhe shqipe. Që shqipe këtu me fansin. Si e shikoni. Okej, shqipe. Bye bye, okej. GG, shqipe, tash po shkojmë tek bota tjetër. S'mu me i thonë, shqipe, fans, nuk e di pse u thonë une, po ku e di kështu, se pela është fansa, nuk e di qa është. Po, s'ka lidhje, ose merrni për të madhe, okej? Disa që s'doni me ju thonë, okej? Okej. GG, shqipe, Kaq ka qenë kjo video, nëse ju ka pëlqyer mos harroni me bo like, subscribe, leni një koment poshtë dhe share. Nëse doni ta vazhdoj, shkruani krejt poshtë. Berat vazhdoj, vazhdoj dhe boni 10 like dhe e vazhdoj. Kështu që shihemi në videon e radhës që vjen. Deri atëherë, bye bye.